momenti për të marrë me horoskopin javor, apo jo? Pa. Mirë se erdhe, Jorgo, mirë mëngjes, Jorgo Puda, yes. Gjithmonë astrolog i pranishëm të hënave në emisionin ton për të bërë atë përmbledhjen e javës, apo jo, për të gjitha shenjat. Bashkë me faqen astrologu Pikal, që jam e madhe astrologike. Shërbimesh dhe shumë të reja që do kemi gjatë këti 15 që vjen, një surprizë do kemi edhe atje, për njerëzit që janë në kërkim të diçkaje të re, që duan të shikojnë se çfarë do bëjnë në fushën astrologjisë, në lidhje të reja, në punë të reja, kujdesi ku duhet bëjmë. Sepse, okay, ne këtu marrim një përmbledhje, por në detaje janë atje astrologu Pikal. Po, më the pak më parë se kjo do të jetë një javë që duhet patur kujdes. Pse? Po, kemi disa fenomene planetare ku ndikohen direkt tek njerëzit, tek fillimi i gjërave të punës. Do ishte idealja për të gjithë kudo që na ndjekin, që e para duhet kemi kujdes në informacione të ndryshme, sepse kemi ndikimin e Mërkurit këtë javë, Mërkuri që është komunikimi, është në katërkëndësh me Neptunin nga Demi dhe prish një ndikim shumë të madh dhe duhet jemi shumë kujdesshëm në vendimet që mund të marrim, sepse nuk dimë burimin e informacionit nga vjen dhe mund të prishet një ekuilibër që në lidhje me punën mund të kish nga puna, për një fjalë goje ose diçka tjetër. Nëse jemi të kujdesshëm, të vëmendshëm. Për gjitha shenjat apo jo? Për gjitha shenjat. Por duhet jemi shumë kujdesshëm. Nëse jemi të kujdesshëm, asgjë nuk ndodh, përveç se duhet jemi të kujdesshëm ku marrim informacionin dhe nëse jemi të sigurt do flasim. Jo se më tha filani kështu, ose dëgjova, këtu do t'i anashkalojmë, sepse kemi probleme. Në vim me gjelozinë dhe me gjërat kësaj natyre. Por kemi dhe ditën e diel, në fund javë, kemi hënën e plotë, ndikimi i kësaj hënë e plotë do të ndryshoj shumë gjëra në punë, në dashuri, edhe kudo. Ne fillojmë pa humbur kohë me shenjën e parë, shenjën së dashit. Ju të shenjës të dashit, me qënë se kjo javë është javë që gjithçka keni bërt, keni realizuar, është mirë të jeni një sy ku duhet ndërhyrë të ndërhyni, në punën tuaj, në biznesin tuaj, në lidhje me takimet të rëndësishme që mund të keni, sepse është një javë që kërkon shumë gjëra të stabilizoni këto që keni, sepse mund të humbisni këto që keni, duhet të jeni shumë të vëmendshëm, dhe në lidhje me udhëtimet, me timonin, dhe gjithashtu me çështjet që kanë të bëjnë me dokumentacionet. Jeni pak të vëmendshëm, do jetë më mirë për juve, edhe për të gjithë shenjat, por gjithsesi, në juve të shenjës së dashit, sepse kemi një ndikim hëna e plot në shenjën tuaj, ditën e diel, ndikon shumë, datën 13, u jep një mundësi që se çfarë do të bëni në vazhdim, sepse deri në datën 4 nëntor do kemi gjëra që nuk e kemi parë më përpara dhe lajme të ndryshme që do kemi, e kemi thënë lajme që do kemi pikërisht tani në këtë muaj, por kjo javë fillojnë gjëra ndryshimet madhore, por në ndo ndryshime të jemi të sigurt dhe të kujdesshëm në firmosje dokumentacioni dhe gjëra të kësaj natyre. Në lidhje me çështjet të dashurisë, ndikimet janë të mira, por me i e dashurën tuaj është mirë të bisedoni për gjëra për një të ardhme të sigurt, jo biseda që prodhojnë debate, kujdes në këtë drejtim. Në lidhje me çështjet punës dhe të karrierës, është një mundësi tani, për sa përket kësaj periudhe, do të jeni pak të vëmendshëm sepse në lidhje me punën që do bëni disa ndryshime që mund keni, është në të mirën tuaj që të bisedoni por jo të firmosni. Vijojmë tek shenja e radhës, që është shenja e Demit. Ju dhe shenjës të Demit, dy gjëra kryesore do të mbani mend për sa përket kësaj jave dhe deri pothuajse gjithë muajin, por ajo çka do të bëni tani. Nëse ju është thënë në lidhje me punën tuaj për të filluar diçka të re, ju që jeni në kërkim të diçka të tillë dhe doni që të firmosni me patjetër për sa përket kësaj jave, atëherë bëjeni ditën e Mërkur ose ditën e Premte. Nëse keni mundësinë ta shtyni për javën tjetër, do ishte akoma më idealja. Për sa përket në lidhje me çështjet anës shpirtërore, meqense juve ndikoheni shumë tek Afrodita, Afrodita është planeti kryesor shpirtëror në gjërat që doni, por edhe në anën ekonomike. Lidhjet që kanë të bëjnë me peshore dhe me shigjetar, pra dem shigjetar dem peshore, kujdes nga debatet për sa përket kësaj jave. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me punën, me karrierën, mundësitë janë të mëdha, por shfrytëzoni aty ku duhet, jo të shpërdoroni atë që juve keni kaq kohë që e keni ngritur. Vijem tek shenja e radhës, shenja e binjakëve. Binjakët e dashur, meqense kjo javë është javë pothuajse paksa e vështirë ku Mërkuri nga Akrepi dhe ndikimi që ka të bëjë në lidhje me Uranin në Dem
ka ndikim shumë të madh tani për sa përket kësaj periudhe, por këto ndikime nëse jemi të sigurt për atë çka do të bëjmë, meqenëse binjakët gjithmonë kanë qenë në qendër të vëmendjes për lajme, për çështje, për bisedime, për çështje pune, por megjithatë tani do kemi ndryshime madhore në rang botëror, janë po këtu në Shqipërinë tonë të dashur, do kemi disa gjëra për sa përket kësaj javë dhe javën që vjen, disa mundësira të mira në lidhje me favor të popullatës, njerëzve. Është diçka shumë e mirë për juve të shenjës së binjakëve sepse në bisedat që do bëni, keni bërë disa takime dikur, lënë për gjysmë. Këto plotësohen tani. Jo të nisni gjëra të reja. Jo të reja nisni javën tjetër. Nuk do erdhi fundi botës nuk u bë diçka tani, por keni kohën pikërisht në vazhdim. Kjo javë duket se në anën shpirtërore keni ndikim shumë pozitiv për juve që jeni në për sa i përket bashkimit familjar, udhëtimeve, e keni këtë mundësi dhe mund të arrini qëllimit. Në lidhje me çështjet e punës dhe të karrierës sidomos, duket se kjo javë është javë që vjen duke disa gabime nga e shkuara, por që të mos arrihet, që të kuptohen disa gjëra që nuk duhen të kuptohen ose të jenë mistike, është mirë sa këtë javë të shikoni të hidhni një sy dhe të përfitoni, sepse gjërat dini më mirë juve se sa të tjerët janë rreth qark juve. Shkojmë tek shenja radhës që është gafurja. Për të shenjës së gafurjes diçka interesante ndodh për sa përket kësaj jave, meqense është dhe ndikim është java juaj në fakt, për sa përket nga dita e sotme, edhe pse planetet ndikohen në krahun tjetër, në krahun e kundërt, por juve ju bën mirë sepse e shikoni disa gjëra se mjaft jeni lodhur këtë periudhë në lidhje me ekonominë, lidhje me personat të tretë, lidhje me debatet të mos po thuaj se mund të shmangni këtë javë, se është në të mirën tuaj. I diçka shumë interesante ndodh në anën shpirtërore për juve të kësaj shenje sepse ju shenjës së gafurës në lidhje me britësjap, me peshore sidomos, ka diçka shumë të mirë, por duket se do pak kohë që gjërat të vinë te ku duan juve e të stabilizoni. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me karrierën, do ishte mirë, do keni pak kujdes në fakt sepse një debat që është bërë në punë dhe me pa të drejtë jeni larguar nga puna, duket se kjo javë ju ofron shumë gjëra të mira, do të thotë që një bisedë mund ta bëni me person kryesor në punën tuaj, pavajtur në gjykatë, është mirë nëse është e realizueshme pikërisht tani në këtë javë. Për sa i përket çështjeve që kanë bënë me punë të reja, gjëra që ka të bëjnë me punën tuaj aktuale, është mirë që këtë që keni stabilizoni, pastaj gjërat e tjera do vinë vet gradualisht. Vjen tek shenja radhës që është shenja e Luanit. Luan të dashur për të tre ditët, keni një ndikim për sa përket kësaj, do të thosha dielli ndikohet në një gjashkëndësh që bën me Hënën dhe me Merkurin, por do të thosha diçka. Disa lajme që prisnit mund të ketë shtyrje, kjo është në të mirën tuaj, nuk është as problem, është më mirë të shtyhet dhe të merrni një lajm ideal për juve, sesa ta merrni tani lajmin jo fort ashtu siç e prisni. Por ka diçka shumë mirë këtu në lidhje me çështjet punës, sepse në lidhje me karrierën e keni këtë mundësi që të stabilizoni karrierën tuaj, punën tuaj, por në dashuri pak të vëmendshëm, sepse mund keni debate, mund krijohen debate, por kujdes të madh duhet të bëni ditën e mërkurë dhe ditën e prëmte. Janë dy ditë këto që anashkaloni me deomos në lidhje me debatet ose në lidhje me xhelozira të ndryshme, fjalë që do dëgjojmë shumë, por jeni të kujdesshëm. Kur jemi të kujdesshëm, asgjë nuk ndodh përkundrazi, ndodh e kundërta në të mirën tuaj. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me punën tuaj, me karrierën tuaj, ndikimet janë pozitive, sepse i keni stabilizuar disi pothuajse tek 90%, 10% që i ka ngelur, por dhe kjo vjen aty ku juve doni dhe dëshironi. Vijojmë tek shenja e radhës që është Virgjëresha. Për ju të shenjës e Virgjëreshës, meqense kjo javë është një javë që kërkon në vëmendje më tepër se sa çështje të reja pune për udhëtime. Në lidhje me udhëtimet, është mirë që nëse keni mbyllur një takim ose një udhëtim për të bërë jashtë Shqipërisë, është mirë të rimerrni në një telefon të bisedoni ose të shkoni pak më përpara orarit sepse mund të kenë vonesa si në udhëtime në aeroplan ose me makinë, ku diun, por është mirë të nisni pak në një gjysore para. Keni përvetë në orën 8, shkoni në orën 7:30 që të arrini sepse mund të kemi vonesa në lidhje me udhëtimet e gjëra të kësaj natyre për sa përket kësaj jave. Por sidomos, ndikoni juve të shenjës së Virgjëreshës sepse ndikimi i Merkurit ndikon në këtë çështje. Në lidhje me çështjet shpirtërore, juve të palidhurit, ndikime pozitive keni, por është një mundësi shumë e mirë tani që të gjeni diçka për të ardhmen tuaj, por e stabilizoni ashtu siç dëshironi sepse tani jeni në bisedim me sipër. Për juve që keni një lidhje për fat keq jeni ndar, duket se lidhje që kanë me ujor, me gafore, me shiqetar, duke se gjërat do të ndryshojnë në favorin tuaj. Në lidhje me çështjet ekonomike e financiare, pak si cop-cop do ta thosha, por rregullohen gjëra që rregullohen, por kjo javë i ka këto gjëra që edhe jeni e dini sepse vështirësitë janë. Por gjithsesi me pak kujdes dhe me guxim e arrini qëllimin. Shkojmë tek shenja radhës që është Peshorja.
Për ju të shenë se peshorët me kjenë se disa qështje madhore që keni në lidhje me disa ultime janë këthyre këto ultime, nuk i realizoni për asyjen të uaj, sepse keni disa gjera tjera dhe do të ashtyni. Përse përket në lidhje me qështje shpirtrore, ju të shenë se peshorët pak të vëmëndshëm, sepse mund keni disa debate përse përket një qështje që lidhet mes ju dyve, por dhe për juve që jeni në njohje, mund të keni keqkuptime. Që mos keni keqkuptime, bisedoni të paktën në gjëra që nuk sjellin debate, në çështje që mund keni çështje pozitive në lidhje me familjen tuaj, por kjo është në një diçka interesante, sepse edhe në lidhje me njohje, me ju që keni probleme i zgjidhni, por mbas javës si vjen, pra nga e diela e tutje, sepse hëna e plot ndikon shumë tek juve dhe u jepi mundësi më tepër. Në lidhje me çështjet punës dhe të karrierës, i keni diçka interesante. Ajo që mund të realizohet përsa përket kësaj jave, ka të bëjë shumë me një çështje ligjore pasurie paluajtshme, sepse lidhet shumë pasurie paluajtshme përsa përket kësaj jave dhe mund ta realizoni me sukses. Shkojmë tek shenja radhës që është shenja e Akrepit. Për ju të shenjës Akrepit me Mërkuri në shenjën tuaj dhe një gjashkëndës që bën Urani, u jep një mundësi më tepër në lidhje me punën tuaj aktuale dhe diçka shumë të mirë në lidhje me një kontratë që keni pas bërë më përpara, por tani është përfundimi i saj, në përfundimin e dokumentacioneve të ambasadave. Në kësaj natyre është diçka shumë pozitive për juve dhe është e realizueshme, sepse mundësitë janë shumë të mëdha për të përfituar në këtë drejtim. Në lidhje me çështje shpirtërore, do bëni pak kujdes juve që keni lidhje me dem, me ujor dhe luan, me luan sidomos pak të vëmendshëm, sepse mund keni keq kuptime dhe apo keq interpretime nga persona të tretë që keni dëgjuar, por e dëgjuara me realitetin është pak si larg. Prandaj shikoni atë që ka instinkti juaj, mos merrni fjalë të huazuara apo gjëra që nuk janë në realitet, pra ne keni kujdes në këtë drejtim, sepse mund të prishni familjen tuaj, mund të prishni njohjen apo lidhjen tuaj. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me karrierën tuaj, meqense juve keni lindur për karrierë, sidomos mjekësia dhe arsimi, keni diçka shumë interesante në këtë pikë dhe mund ta realizoni pikërisht në këtë periudhë. Shkojmë tek shenja radhës që është shigjetari. Për ju të shenjës shigjetarit, mundësitë janë të mëdha në lidhje me punën tuaj, me karrierën tuaj, por në lidhje me çështjet ekonomike, pak të vëmendshëm, mos harxhoni më tepër se fitoni, sepse është pikërisht kjo javë që mund të prishni shumë për disa gjëra. Duhet të keni kujdes, nëse nuk jeni të sigurt për diçka, mos e thoni, sepse prishni veten tuaj. T'jeni të saktë atë çka thoni ose nga merrni burimin e informacionit, që t'jeni të sigurt para se të realizoni diçka, mendojeni, pra veproni, sepse mund të nxitoni këtë javë. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me anë shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me gafore, me peshk dhe me virgjëri sidomos, ka diçka shumë mirë dhe mundësi të reja që mund të keni tani e tutje. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë, sepse një mundësi shumë e mirë kjo, lidhje me punën tuaj, është diçka shumë e mirë dhe tepër pozitive dhe një lëvizje që mund të bëhet pikërisht tani në këtë periudhë, është diçka shumë e mirë sepse realizohen gjëra të paralizuara më përpara në lidhje me punën dhe karrierën. Vijojmë tek shenja radhës që është Britsjapi. Për ju të shenjës së Britsjapit lidhet këtë javë ekonomia shumë në çështje problematike, do ta thosha, por kjo nuk do të thotë që do ngeleni aty. Meqense keni disa takime, është mirë një urgjente flasim, nëse sot nga dreka është mirë ta realizoni ose ditën e mërkur paradite është diçka shumë e mirë për juve në lidhje me çështje ekonomike apo lidhje me bankat, lidhje me kredit, kujdes në kreditime, sepse nuk është periudha për të marrë kredira dhe gjëra kësaj natyre. Pak jo këtë javë. Përsa i përket në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me anën shpirtërore, juve të shenjës së Britsjapit që keni lidhje me virgjëresh, dem dhe akrep me akrep, sidomos i diçka e mirë ndodh, një shtesë familjare, për ju që doni të bëni prindër sa më parë, keni kohën tani për vizita pse jo, dhe çështje madhore që mund të ndikojnë pozitivisht tek juve. Në lidhje me çështjet e punës dhe të karrierës, është një mundësi, por jeni të zgjuar. Në momentin e duhur mund ta realizoni, prandaj keni kujdes, shikojeni gjërat pra dhe proni. Shkojmë tek shenja e radhës që është ujori. Për juve të shenjës ujorit, disa gjëra duket se i realizoni me sukses si ato të punës, takime që mund të keni, juve keni në diaspor, do t'jeni shumë të kujdeshëm të vëmendshëm, sepse shumë fjalë dëgjohen, shumë gjëra vinë veshin tuaj, por mund mos jenë në realitet ato që dëgjoni, por ka i farë mënyre një kohë e caktuar që mund të stabilizoni gjërat, por me gjitha të tani për tani, mundësit janë të mëdha për të përfituar në çështje të
punës tuaj, lidhe me disa dokumenta, janë kthyer më përpara këto dokumenta, por duke se tani është në koha periudha më e mirë për të parë çfarë do të bëni, pra çfarë dokumente që do duhen. Në lidhje me çështjet anës shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me virgjëresh, me dem sidomos pak të vëmendshëm, sepse një keq kuptim keni pasur më përpara, për tani dalin mbi sipërfaqe gjërat dhe dilni fitimtar juve si çift, kështu që prandaj themi gjithmonë, çdo lajm, çdo fjalë që flitet mbas krave, por nuk din realitetin, ajo është problemi pastaj se mund të prishni ekuilibrin tuaj. Prandaj mos dëgjoni çfarë thonë në popull, por atë çka juve keni në instinktin tuaj dhe atë që juve besoni. Prandaj keni të vëmendshëm në bisedat të tilla, sepse është Merkuri ai që për këtë javë ndikohet jashtë mase për çështje të tilla dhe xhelozie. Është javë që ka çik problem këtë pikë. Por në kjo se jemi të kujdeshëm, asgjë nuk ndodh. Për sa përket lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me çështjet të punës dhe të karrierës, me karrierë, por sidomos ju që jurit e keni këtë mundësi, sepse duke se koha e ka treguar që dini gjithçka dhe mund t'i arrisni qëllimin tuaj. Disa para të pamarra më përpara, ajo është një çështje që i keni dhënë dikur, por jeni në prirje për t'i marrë, i merrni nga dita e premte tutje. Shkojmë tek shenja e radhës dhe fundit, janë peshqit. Për ju të shenjë se peshqive, duket se kjo javë është nisur pak e vështirë nga dita e premte që lan pas, e vështirë edhe të martën. Do të keni kujdes në lidhje me kontratat. Çfarë ndodh me kontratat ose punë të re ose mund t'ju ofrojnë punë të tilla, nuk bëjnë një ofertë të tillë, por keni kujdes se çfarë flitet, sepse brenda në atë kontratë mund të ketë diçka që nuk është në favorin tuaj, por në favor të tretëve dhe mund të mashtroheni. Keni kujdes në këtë pikë, për të gjitha shenjat kanë ndikime në këtë javë, sepse kjo është javë shumë delikate, por dhe shumë gjëra mbi sipërfaqe që kanë për të dalë, prandaj juve që keni për të mbyllur çështje që nuk duhen të dalin mbi sipërfaqe, është mirë ta mbyllni tani. Këtë sepse disa gjëra nuk janë ashtu siç duket. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me anën shpirtërore, ndikime pozitive, ju që keni të bëni me gafore dhe me brica, për brica sidomos, është diçka shumë pozitive. Edhe pse gjërat janë pak të acaruara në thonjza, por duket se do bini në ujdi nga e mërkura e tutje. Në lidhje me çështjet punës dhe karrierës, mundësira të mira që do të keni, por për juve që jeni në punë shtetërore ose do të bëni disa lëvizje, nuk është problem. Lëvizjet do bëhen, por në favorin tuaj, meqense nuk jeni shumë të kënaqur, duket se me kalimin e kohës gjithçka do shkojë përsëmbari, por kjo javë është paksa duhet kujdes më tepër se sa gjëra të reja. Pra ishin këto 12 shenja për sa përket kësaj jave për gjërat që ndikojnë. Jemi javën e ardhshme sërish të hënën për të njëjtën arsye apo jo. Faleminderit. Po nuk diskutohet, kujdes me timonin. Po sigurisht një thirrje që jo vetëm aspekti astrologjik e përmend. Po shikojmë se çfarë po ndodh, prandaj e them gjithmonë edhe planetet janë ato që na japin udhëzim. Faleminderit Jorgo, kalofsh mirë.